Se jesh një artizane, ka vështirësitë e veta, ka gëzimet e veta kur shikon prodhimin e punës, ka dhe lodhjen e vetë, por fruti punës është gjithmonë e gëzuar. Pasioni kësaj pune të artizanit, më saktë, unë kam filluar me robaqepsinë para 27 vjetëve dhe u ktheva në pjesën e ripërtëritjeve të kostumeve nga një projekt mësimor të vajzës. Kishin projekt mësimor për festat e nëntorit, duhet të vishëshim me veshje tradicionale. Kam filluar me një imitim të thjeshtë dhe pastaj me hyrja ajo dëshira përse mos arrit të riprodhoj, duke parë që asnjë nuk i punonte veshjet muzikare. Dhe kështu filloi e gjithë puna. Kjo ishte dëshira, do me thonë, më e madhe që lindi, ishte vetë pasion pas pasioni. Tani po merrim me riprodhimin e veshjeve të asamblit muzikia, të gjitha veshjeve të vjetra, pasi janë mbi 50 vjeçare që janë të prodhuara. Dhe tani ne po bëjmë ripërtëritjen e tyre pasi janë amortizuar nga vitet, pavarësisht se janë mirëmbajtur, por koha bën të sajën. Dhe ne tani kemi filluar prodhimin e tyre të ri. Qendrën e aktiviteteve ku ne punojmë, edhe unë punoj aktualisht këtu si qendistare, kemi afruar për rrethin e robaqepsisë dhe të qendistarisë, që ne të arrim të bëjmë të kemi një trashëgimi të brezave që vijnë, të jenë mos jenë vetëm unë, por të ketë edhe më të rinj, që ta trashëgojnë këtë gjë, por është shumë e pakët interes. Nuk ku duket punë me interes.